data e veçantë historike në të cilën lindi i dha edhe emrin. E për rastësi, këtë mërkur, nëntorin mbushi 28 vite të jetës. Veçantia e këtij emri dhe kësaj date normalisht lidhet edhe me historinë tonë, duke marrë për bazë që 28 nëntori shënon shumë data të rëndësishme për neve si këmbë dhe si shqiptar, duke filluar nga nëntori Skënderbeut, Ismail Qemalit, Jadim Jashari dhe sfundmi i luftës së UÇK-s. Motivet kombëtare e frymzuan edhe Fazli Berishën për pagëzimin e fëmijëve të tij. Madje me emrat e tyre krijoi një fjali. Mleor valon flamuri. Valoni thotë se nuk ka si të mos ndihet i veçantë për emrin që bartë. Vlora, unë jam Valoni dhe është Lloj Flamuri. Unë Valon Flamuri më Vlorë, kështu. Baba na e kalon emrat. Jam shumë krenar për emrin që e kam. E të njëjtë ndjenjë krenarie e ndan edhe motra e tij. Kur më ka rasti me vizitu qytetin e Vlorës, jam di shumë krenar se e kam emrin Vlora edhe është shpallë pavarësi janë e qytetin e Vlorës. Përveç flamurit, i cili ndodhet larg Theut, Fazli Berisha ka edhe dy vajza tjera. Me emrin e njërës prej tyre, pati të lashëm e autoritetet e atëhershme. Shkohem jalon emrin Shqipun, po komuna nuk prana jetu, se ne... Emra me motive patriotike, fëmijëve ju dhanë edhe mërgjimtarët. Bile Marigonën e pagzuan prindërit në Gjermani ende pa lindur. Në atë kohë, mami ka qenë shtatë zonë dhe kam pas në mendje që fëmiu që kam e lind, kanë mi alon gjithsesi një amër që kam e pas një frym patriotike. Edhe momentin që e kanë kuptu që unë jam vajzë, atër ju ka ardhe në mendje filmi Shpalljes Pavarësis, Marigona që e ka qëndis flamurin. Shqiptarët, kryesisht të Kosovës që kanë emra patriotik, mburën se gjithë kombi u afeston ditë lindjet.